Mirëmbrëma të nderuar shikues. Siguria në rajonin e Ballkanit Perëndimor rrezikon ka kërcënimet ruse për destabilizim veçmas në Bosnjë dhe Kosovë dhe mundësitë reale për integrim të shpejtë të 6 vendeve të Ballkanit në BE do të jenë në fokus të magazinës së sonte me lajmet e fundit. Pas pak do të bisedojmë me akademikun gjerman Franz Lothar Altmann, antar i kryesisë së Shoqatës për Evropën Juglindore dhe profesori së drejtësisë ndërkombëtare në Universitetin e Bukureshtit. Edhe zhvillimet e tjera të ditës dhe rubrika të rregullta janë pjesë e këtij edicioni, por fillimisht ju sjellim kryetitujt. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i dërgojnë mesazh Serbisë. Përdorimi i çfarëdo force kundër Kosovës është i papranueshëm. 3 vjet të qeverisjes Kurti 2. Kreu i ekzekutivit thasë se dialogu nuk është prioritet teksa paraqiti statistika që sipas tij flasin për qeverisje të mirë. Opozita e ndarë në qëndrimi pas deklaratës së Kurtit për zgjedhjet e parakoshme, PDK e gatshme për zgjedhje, LDK e AK kërkojnë ndërheqjen e Kurtit. 20 të vdekur dhe 100 të plagosur nga një sulm i arbatosur në një sallë koncertesh në Moskë. Ukraina mohon përfshirjen në të sulm. Shkues të ndëruar, këtë edicion të zgjeruar informativ po fillojmë pikërisht me këtë sulm të armatosur që ka ndodhur në një sallë koncertesh në veri të Moskës në Rusi. Raportohet për 40 të vrarë, më shumë se 100 të plagosur. Nuk dihet kush janë sulmuesit as motivin, ndërsa Ukraina përmes këshilltarit të presidentit Zelenski ka hedhur poshtë çfarëdo përfshirje të saj në këtë ngjarje. 10 persona janë vrarë e më shumë se 100 janë plagosur si pasojë e një sulmi të armatosur në një sallë koncertesh në afërsi të Moskës në Rusi. Kështu ka bërë të ditur Shërbimi Federal për Siguri i Rusisë. Ministria e Punëve të Jashtme e ka quajtur si sulm të përgjakshëm terrorist. Të paktën 3 persona të armatosur dhe me uniforma të kamufluara janë parë duke shtënë me armë zjarri dhe kanë hedhur bomba ndezëse e sipas disa raporteve tjera të përfshirë kanë qenë 5 persona. Sipas medjeve, rreth 6200 persona kanë qenë brenda objektit në bazë të numrit të biletave të shitura për koncertin që do të mbahej aty. Ngjarja ka ndodhur në qendrën Krokus, që ndodhet në veri të kryeqytetit rus. Ndërkohë, në disa pamje të publikuara, duket edhe zjarr e shtëllun nga tymi duke dalë nga ky objekt. Përmes këshilltarit të tij, Mikhailo Podolyak, ka reaguar presidenti i Ukrainës, Volodymyr Zelenski, i cili ka thënë se Ukraina nuk ka të bëj asgjë me këtë ngjarje. Ndërkohë, sipas The National Independent, presidenti Serbisë Aleksandar Vučić ka thirrur për nesër mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare pas sulmit të terrorist që ka ndodhur sonte në Moskë. Ndërkohë, sipas Institutit jetë Robert Lansing, Rusia thot po inicion një kryengritje të armatosur në Serbi për nxitur Beogradin që të sulmoj Kosovën. Sipas këtij instituti në krye të operacionit është Nikolaj Patrushev, që është kreu i Këshillit për Siguri të Rusisë. Kjo të shkruan madje është e pazakont, pasi presidenti rus ka qenë personalisht i përfshirë në zhvillimin dhe miratimin e planeve të këtilla të veprimit. Thot ky institut, ushtria Serbisë ndërkohë ka shtuar pranim për gjatë kufirit me Kosovën, diçka që e konfirmojnë raportet për punë përgatitore rreth operacionit të përmendur. Këto thonë se Rusia mund të ketë sjellur grupe të inteligjencës ushtarake në Beograd për konsulta dhe koordinim me serbët. Të dilin mbushë 25 vjet kur NATO-ja bombardoi Serbinë për të ndalur gjenocidin serb në Kosovë. Në këtë përvjetor, ndihmës sekretari amerikan i Shtetit për Evropën dhe Euroazin, James O'Brien, ka thënë se Shtetet e Bashkuara janë duke i vëzhguar lëvizjet e ushtrisë serbe afër kufirit me Kosovën dhe se vendi i tij ka bërë të ditur Serbisë që përdorimi i forcës do të ishte i papranueshëm. Ky reagim vjen pas deklaratës kërcënuese të presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, që ditë më parë aludoi në një pushtim të Kosovës, sipas tij në një moment të duhur. Manovrat ushtarake të Serbisë për rreth kufirit me Kosovën po përcillen me kujdes nga shteti më i fuqishëm në botë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës.
por presidenti serb Aleksandr Vučić e ka të qartë tashmë se çfarë do për dorimi i forcës kundër Kosovës do të shihej si rrezikimi trupave të NATO-s. Këtë e tha zyrtari i lartë amerikan James O'Brien në konferencën përkujtuese për 25 vjetorin e sulmeve 78-ditëshe të NATO-s. Ai madje po pret veprime konkrete nga shteti serb për t'i vënë para drejtësisë edhe aktorët e sulmit në Banjsk. Në Serbi, Vučić e di shumë mirë se çfarë do lloj përdorimi i forcës kundër Kosovës do të ishte i papranueshëm e do të shihej si rrezikim i trupave të NATO-s që janë aty për të mbrojtur popullatën, qofshin shqiptar apo serb. Ai ka thënë se nuk do të ketë përdorim të forcës. Këto ushtrime, këto manovra po i përcjellim, por të dyja palët duhet të zbusin tensionet. Por edhe për Kosovën kërkesat i pati konkrete. Miqtë të Kosovës po duan që kjo rregullore, ky urdhër të rishikohet apo implementohet në një mënyrë që i mundëson njerëzve që t'i paguajnë mallrat që ju duhen për pagesë, dhe kjo ndoshta nënkupton që të bëhet një hap prapa që të lejohet një valutë të qarkullojë për një kohë të caktuar, e këtë po diskuton Lajçak. Ka përshëndetur vendimin e Kosovës për t'i dhënë tokën manastirit, ndonse tha se ishte i bonuar, por që Kosova të bëhet pjesë e Këshillit të Evropës, kushtet nuk kanë përfunduar. Asociacioni tha se duhet të implementohet. Raportuesja po ashtu ka thënë që Kosova duhet të ecë përpara me Asociacionin e Komunave me Shumicë Serbe para se Këshilli i Ministrave të marrë përsipër çështjen për votim e të implementohet para se Këshilli të votojë për antarësimin. Ne i mbështesim Kosovën në rrugën e saj dhe është pajtuar që të veprojë në kuptimin e asociacionit, dhe ky është element kritik për të arritur atë që e kërkon, që është antarësimi në organizata ndërkombëtare, dhe kë duhet ta bëjë. Këto janë vendime të rënda që qeveritë duhet t'i ndërmarrin. Kjo konferencë u bën në 25 vjetorin e sulmeve të NATO-s, që O'Brien tha se u bën për t'i dhënë fund një dhune të tmerrshme e një krize humanitare në Kosovë. Porosi për Kosovën në këtë 25 vjetor të ndërhyrjes ushtarake të NATO-s, që i dha fund luftës së fundit në Kosovë, dhan nga diplomatët amerikanë dhe në Prishtinë. Në konferencën organizuan nga Këshilli i Ambasadorëve të Kosovës, ambasadori amerikan Jeff O'Vanier tha se Shtetet e Bashkuara të Amerikës presin nga qeveria e Kosovës të punojnë në partneritet me Washingtonin në mënyrë që në Kosovë të ketë përparime. Pavarësisht përpjekjeve diplomatike, nuk kishte mbetur rrugë tjetër veç bombardimeve të Serbisë nga NATO-ja. Kështu tha ambasadori i SHBA-s në Kosovë, Jeffrey Hovenier, në prag të përvjetorit të 25 të fillimit të bombardimeve të ushtrisë serbe, që i dhan fund spastrimit etnik të Kosovës nga regjimi i Miloševićit. Më kujtohet dita kur bisedimet e paqes në Rambuje përfunduan pa marrëveshje. Shtërën të gjitha përpjekjet dhe rrugët diplomatike për të dhënë fund brutalitetit të regjimit të Miloševićit. Siç tha presidenti Bill Clinton në 23 mars 1999, një ditë përpara se NATO të niste operacionin, nëse presidenti Milošević nuk është i gatshëm të bëjë paqe, ne jemi të gatshëm të kufizojmë aftësinë e tij për të bërë luftë me kosovarët. We are willing to limit his ability to make war on the Kosovar. Hovenier i theksoi se shteti amerikan e shet dialogun në Bruxelles si rrugën e vetme për Kosovën drejt integrimeve euroatlantike. We look to this government of Kosovo. Nga kjo qeveri e Kosovës, ashtu si kurse edhe nga qeverit paraprake, presim që të punojnë në partneritet me ne, derisa vazhdojnë përpjekjet tona për të ndërtuar një Kosovë prosperuese, multietnike dhe të sigurt në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Ish presidenti Ati Fete Jahjaga tha se Kosova në rrugëtim do të ketë edhe shumë sfida, por integrimi i vendit në strukturat ndërkombëtare, sidomos në ato të sigurisë, është i domosdoshëm. Duke parë agresionin rus në Ukrainë, ambicjet e Kosovës për antarësim në NATO duhet të merren shumë seriozisht. Jemi shumë të vetëdijshëm për sfidat nga aktorët e jashtëm që po përpiqen për destabilizim. Prandaj hyrja në NATO e bën Kosovën vend të sigurt dhe e bashkon me vendet anëtare për të kontribuar në çështjet e sigurisë në botë. Në konferencë foli edhe profesori David Phillips, që ishte pjesë e ekipit të diplomatit amerikan Richard Holbrooke gjatë luftës së fundit në Kosovë. Në konferencë morën pjesë edhe politikanë e diplomatë të tjerë nga vendi e të huaj. Ka 12 vjet që ka nisur procesi dialogut mes Kosovës e Serbisë. Rezultatet e tij janë të diskutueshme. Sot ishte dita e fundit që Kosova dhe Serbia duhet të dërgonin propozimet rreth një zgjidhjeje sa i përket përdorimit të dinarit serb në Kosovë. Por pavarësisht afatit të dakorduan nga takimi
para dy ditëve në Bruxelles, në BE refuzojnë të konfirmojnë se i kanë pranuar propozimet me arsyetimin se bëhet fjalë për një proces që ende është duke vazhduar. Ndërkohë, kryeministri Kurti mbrëm publikoi video se në afërsi të kufirit me Kosovën në territorin serb është afruar ushtria shtetit fqin. Janë forcat e armatosura të Serbisë vetëm disa metra larg kufirit me Kosovën. Pamjet e publikuara nga kryeministri Albin Kurti pak para mesnatës shpërfaqen afrimin e ushtrisë së Serbisë në kufirin me shtetin e Kosovës. Kryeministri tha se janë duke vëzhguar me kujdes nëse do të përpiqen ta kalojnë kufirin, duke shtuar se ky veprim i Serbisë nuk është normal. Ndodhemi në fshatin Bajnë të komunës së Zubin Potokut, fshat ky në vijën kufitare me Serbinë. Gjatë së enjtës, rreth 50 metra nga këtu janë parë lëvizje të njësive të specializuara të ushtrisë së Serbisë. Për stërvitjet e ushtrisë serbe ishte e njoftuar ja e Kosovës. Për ushtrimin e ushtrisë serbe ne kemi pas informacion nga partnerët tonë të Kforit, të cilët na kanë njoftuar sepaku unë për shembull kam ditë një ditë më herët që do të ketë ushtrim një ditë më vonë. Dhe nuk ka qenë befasi për neve. Kështu që po është e vërtet, pamjet janë tonat, ne i kemi pa ata, kemi qenë në afërsi të vendit edhe ne, sepse jemi duke kontrollu kufirin tonë, por nuk ka pas ndonjë problem për me të kësu. Kemi bashkëpunim me Kforin, kemi patrullimit përbashkëta me Kforin, kemi ndarje të informacioneve me ta, kur jemi patrullimit përbashkëta të koordinume me ta, kjo i bjen që ne komunikojme dhe bashkëpunim me ta. Misioni paqëruajtës i NATO-s në Kosovë, Kfori, tha të premten se gjendja e sigurisë në Kosovë është e qetë, por e brishtë. Në përgjigje për RTK-n, Kfori tregoi se ka trefishuar numrin e patrullimeve, duke përfshirë edhe përgjatë vijës kufitare. Forca paqëruajtëse e NATO-s tha se është duke punuar nga afër me policinë e Kosovës dhe Euleksin, duke i bërë thirrje Kosovës dhe Serbisë të angazhohen në dialogun e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Kryeministri Albin Kurti tha se dialogu nuk është prioritet e qeverisë, por është dukur për shkak të vëmendjes mediale ndërkombëtare. Një rezume të shkurtër të punëve të kryera e paraqiti para medjave vetë kryeministri bashkë me ministrin e financave Kuran Murati në tërvjetorin e qeverisjes. Nuk u la po përmendur edhe deklarimi i tij një ditë më parë për mundësinë e zgjedhjeve të parakoshme. Në tre vjetorin e qeverisë që drejton, kryeministri Albin Kurti tha se çështja dialogut me Serbinë nuk është prioritet i ekzekutivit. Dialogu nuk është në tri prioritetet e para. Ashtu ka qenë. Ka qenë pandemia, punësimi, drejtësia. Thosha në rastin e matë mira, matë keqë, varësish nga pikpamja politike, është prioritet i katërt. Teksa foli për rregulloren e BÇK-s mbi valutat dhe afatin e së premtës për t'i dërguar propozimet në Bruxelles, kryeministri u shpreh se vendimi është i panegocueshëm. Do ta keni parasysh një gjë. Rregulloria e Bankës Qendrore të Kosovës është e panegocueshme. Është vendim plotësisht i pavarur i këtij institucioni të pavarur të shtetit tonë. Kryeministri paraqiti të dhëna mbi punët e kryera nga qeveria që drejton. Një pjesë e tyre u prezantuan edhe nga ministri i financave Hekuran Murati. Ai tha se në tre vjetet e qeverisë Kurti, prodhimi bruto vendor ka rritje gati 3 miliard euro. Ndërkohë në këtë prezantim para medjeve, kryeministri Kurti foli edhe për lëvizjet e ushtrisë serbe në kufi me Kosovën. Janë protokoll të sigurisë, janë planet operative strategjike dhe janë në komunikim të vazhdueshëm Ministria e Punëve të Brendshme, Ministria e Mbrojtjes dhe Agjencia e Kosovës për Inteligjencë. Në shonë, gjithë shka është në mëvëzhgim dhe në gjendje përgatitore e gatishmërie për çfarë do befasie që më të nëndodhë, në ndërkohë, natyrisht që këto institucione diskutojnë, bashkëbisedojnë, njoftojnë edhe partnerët tonë ndërkombëtar, edhe Kforin, edhe Uleksin, por edhe NATO në Bashkimin Evropian më lartë. Sa i përket deklarimit për zgjedhje të parakoshme, kryeministri tha se është i gatshëm t'i ndihmoj opozitës ta shpërbëj kuvendin, por jo të jap dorëheqje. Nëse dëshirojmë që zgjedhjet t'i mbajnë jo në dimër, për shkak, jo në dimër, normalisht që jemi njerëz të arsyeshëm, të kuptueshëm, edhe mund të caktojmë data bashkë me opozitën. Po dorëheqje nuk mund të jap. Në tre vjetorin e qeverisë së tij, kryeministri tha se janë kursyer mbi 125 milion euro, në veri është rritur ligjshmëria, janë bërë investime në ushtri, shëndetësi e arsim.
Pas shprehjes së gatishmërisë kryeministit Albin Kurti që ndihmoi opozitën për të shpërndar kuvendin që të ketë zgjedhje të parakoshme, kanë reaguar liderët e partive opozitare. Disa thasë janë gati, të tjerët kërkuan që Kurti vetë të jap dorëheqje. Unë po them që po shkojmë zgjedhje kur dën opozita. Në momentin që opozita. Do të ndihmoni si lëvizjeve të vendosje? Po, na i ndihmojmë opozitës nëse dëshirojnë që të shkojmë zgjedhje. Kjo deklaratë e kryeministrit Albin Kurti dhe në intervistë për RTK-n solli reagime nga partitë opozitare në vend. I me njëhershëm ishte reagimi i liderit të PDK-s Memri Krasniqi. Përmes një statusi në rrjete sociale, Krasniqi tha se nënshkrimet të deputetëve të kësaj partie janë të gatshme. Ndërkaq kreu i LDK-s Lumir Abdigjiku, duke komentuar deklaratën e Kurtit, tha se kjo parti nuk bën mocion për shpërbërje të kuvendit, por ai tha se Kurti duhet të jap dorëheqje dhe LDK është e gatshme për zgjedhje. E nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës po konsiderojnë se kryeministri është dorëzuar dhe po kërkon zgjedhje të parakoshme. Sot, në tre vjetorin e kësaj qeverie, kanë dëshmuar se janë plotësuar të gjitha kushtet që qeveria të përmbyllë mandatin e saj me dorëheqje, duke e votuar Kuvendin e Republikës Kosovës mocionin për shkarkimin e kësaj qeverie të propozuar nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, dhe dy, është hapi i dytë, është që të vesh përbëhet Kuvendi i Republikës Kosovës dhe Lani Shkëndijës. Partitë opozitare kanë vazhduar edhe të premten me kritika ndaj qeverisë aktuale. Në tre vjetorin e qeverisës nga vetëvendosje, kryetari PDK-s Memli Krasniqi ka drejtuar akuza për kryeministrin dhe kabinetin e tij, duke thënë se në këto tre vjet ka pasur keq qeverisje, izolim, frikë, mashtrim. Në një video të postuar në rrjetet sociale, Krasniqi ka përmendur disa nga rastet dhe skandalet e qeverisë Kurti 2. 3 vjet degradim, korrupsion, nepotizëm, ka shkruar kreu i Partisë Demokratike. Kryetarja AK-s Ramush Haradinaj i kërkoi presidentes Vjosa Osmani të deklarohet për mundësinë për shpërbërje të kuvendit, si dhe të thrasë në takim partitë politike për ta diskutuar këtë ndryshim kursit të kryeministrit Albin Kurti. Haradinaj deklaroi se AK-ja ka kohë që ka kërkuar mocion mosbesimin ndaj qeverisë. Sipas tij, shpërndarja e kuvendit duhet të jetë rezultati i një konsensusi politik dhe presidentja duhet të deklarohet për këtë çështje. Në vazhdim shikues të nderuar është rubrika Intervista. Në minutat në vazhdim do të flasim për sigurinë e rajonit e Ballkanit Perëndimor, rrezikun ka kërcënimet ruse për destabilizim të situatës veçmas në Bosnjë e Kosovë dhe mundësitë reale për integrim të shpejtë të 6 vendeve të Ballkanit në BE. Janë këto tema të cilat tani do t'i diskutojmë me akademikun gjerman Franz Lothar Altmann, antar i kryesisë së Shoqatës për Evropën Juglindore dhe profesori së drejtës së ndërkombëtare në Universitetin e Bukureshtit. Profesor, mirëmbrëma nga Prishtina dhe faleminderit për kohën tuaj. Hello. Good evening. Edhe mirëmbrëma. Atëherë, me qenë se patëm lajmin e fundit për sulmin në Moskë, këto biset po e nisim pikrisht me këto ngjarje. Si e komentoni këto sulm, pasi që Ukraina ka mohuar të ketë tjetë përfshirë apo të ketë gisht në sulmin e sontëm që latë vdekur mbi 20 persona, 100 të plagosur? Është raportuar që një vetur me tabelat e Ukrainës ka qenë në afërsi të pikës para se të ndodhte, pra është komplet tërsisht e pa qartë se çfarë ka ndodhur. Unë do të thosha që mund të ketë ndonjë grup të brendshëm brenda vendit që përpiqet ta destabilizoj sistemin, shoqërinë. Profesor, a ekziston mundësia që ky sulm të jetë kryer në fakt edhe nga shërbimet ruse, duke akuzuar pastaj Moska, NATO-n dhe fuqitë botërore për mbështetjet e Ukrainës dhe në këtë mënyrë për të shtrirë pastaj konfliktin pas Ukrainës edhe në vende të tjera baltike, tutje dhe në rajonin e Ballkanit Perëndimor?
Okay, in this situation in which Russia, në këtë situatë në të cilën janë Rusia dhe Ukraina, asgjë nuk është e pamundur në fakt. Sigurisht që do të ishte si ta them, gjë me rrezik që do të ndërmerrej, sepse edhe në një vend si Rusia, në fund fare, edhe këto gjëra do të publikohen. Gjithsesi që nuk mund të përjashtohet që mund të ketë ndonjë përpjekje për të provokuar botën perëndimore, ndoshta edhe Ukrainën së të tillë, dhe pastaj për të fajsuar pikëse pari Ukrainën, dhe pastaj për të arsyetuar dhunën dhe luftën. Ajo që ishte me interes, ajo që ka ndodhur, zoti Peskov për herë të parë ka biseduar për luftën, e ka përmendur luftën, gjë që është termiri i përdorur, pra duket që popullata duket se do të filloj të përgatitet për një luftë të vërtet, e jo ato si që quajtur më parë operacion special ushtarak. Është tërsisht misterioze si ngjarja aktualisht, dhe tani nëse do të shohim do një angazhim të shërbimeve sekrete ruse, nuk mund të përjashtohet, por që për momentin askush nuk mund të thot me saktësi apo me njohuri të vërtet. Profesor, ndërkohë në disa media shkruan se sonte presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka ftuar për nesër mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare pas sulmit në Moskë. Pse është e nevojshme që Serbia të thrasë këto mbledhje të Sigurisë Kombëtare? Dhe ja shoh një deklaratë tjetër që presidenti sërb ka thënë që çdo ditë po i afrohemi një konflikt të madh botror, më i madh në histori, në fakt i cili do të marrë më shumë jetë se sa lufta e dytë botërore. A janë shqetësuese apo një alarm për shkallëzim të mundshëm një konflikti të ri në botë, veç mas Ballkan? Okay, we here in Germany are really also afraid. Ne këtu në Gjermani, në fakt, edhe ne jemi të pengosur për një përhapje të konfliktit. Vetëm termi i ri që Rusia është në luftë e jo në operacion special ushtarak, kjo e ndryshon paksa pasqyrën e gjendjes. Në anën tjetër, cili do të ishte përfitimi me gjitha ato i Moskës apo i Putinit që ta përhapte, që ta zgjeronte këtë lloj operacioni, apo ne e kemi quajtur luftë për i fillimit, për të futur në loj më shumë aleat perëndimor, apo më shumë se sa Ukraina, sepse Ukraina ka pasur probleme me municione dhe materiale, por nëse përfshijnë të tjerë, për shembull nëse ndonë dhe një sulm nga në ndonjë shtet baltik, sigurisht që NATO-ja do të thirej për të ndërhyrë si pas nenit 5 të traktatit e NATO-s. A është kjo diçka që Putini do të donte, të rrezikonte? Nuk më duket aq e mundur, me gjithë se ajo që ka bërë dej me tash është diçka që në mendime normale nuk do të mund të kuptoj. Dhe tani, zoti Vučić në Beograd, gjithsesi që brengoset për një përhapje ose zgjerim atë kësaj situate shumë të mjegullt nga Rusia e Ukraina drejt vendeve të tjera. Mund ta kuptoj shumë qartë që Serbia, e cila ka luajtur atë rolin e mikut të mirë të Rusisë, duhet jetë brengosur që kjo miqësi me Rusinë pastaj mund ta dëmtoj edhe vetë pozicionin e Serbisë kundrejt vendeve perëndimore e sidomos BE-s. Pra, si mundet Serbia pra që të përkrah një shtet, një vend që në fakt vepron në mënyrë krejtësisht të paligjshme dhe që shkel të drejtën ndërkombëtare. Kështu që Vučići me të drejtë brengoset për këtë zhvillim dhe kjo është e kuptueshme.
Si profesor dhe si njohës i rrethanave në Ballkanin Perëndimor, personalisht çfarë mendoni, a ekziston një rrezik real për një përshkallëzim apo destabilizim të situatës veçmas në këto dy pjesë Ballkanit Perëndimor, pra që është situatë fragjile në Bosnjë dhe në veriun e Kosovës, marr parasysh lidhjet e presidentit serb Vučić dhe të vetë Dodikut me Moskën. A Moskau. Unë personalisht gjithsesi besoj që edhe ata në Republika Srpska, edhe në Beograd, janë krejtësisht të vetëdijshëm se në çfarë rreziku do të hynin. Prapë, si që thash, dejme tash kanë luajtur rolin e miqve të mirë të Rusis, por që tashmë duhet jenë shumë të kujdesshëm nëse duan të bëjnë këtë lojë më intenzive dhe pasaj për krahja për Rusin nga Serbia dhe Republika Srpska kontribon në destabilizim, kjo do të fillon të një lojë veprimi që i ngjanë ati operacionit të njerëzve të gjelbër në Krimeën fillimisht më herët, me të vërtetë shpresoj dhe jam i bindur, do thosha që Ballkani nuk është në tryezë së paku për momentum, edhe pse destabilizimi i brendshëm mund të ndodhë. Duhet të shohim se çfarë do të ndodhë. Zoti Dodik për sa i përket hapjes së negociatave me BE-n, sepse gjithmonë ka qenë kundër, por edhe BE-ja nuk ka qenë shumë e gëzuar me atë vizitën e fundit të ministrit të jashtëm të Serbisë në Moskë, ku u takoi ministrin e jashtëm Lavrov atje. Pa, është, si ta them, nuk është fare në interesin as të Serbisë e as të Republikës Srpskas që situata të ngritet në kuptimin e rrezikshmërisë. Ballkani gjeografikisht dhe fatmirësisht nuk është afër Rusisë dhe Ukrainës. So I just returned from pra, sapo jam kthyer javën e kaluar nga Rumania dhe njerëzit atje janë me të vërtetë të plagosur. Pra që kanë në fqinësi, normalisht. Pastaj është edhe çështja e detit të zi, ku flota ruse është ende duke vepruar apo operuar. Pra ata do të ishin të parët që do të hynin në probleme me Rusinë. Nëse këto veprime pra përhapen ose zgjerohen drejt jugut. Pra këto janë ato dy drejtimet që do t'i marrja unë parasysh, drejtimi drejt jugut në përpjekje për të hapur korridore nga Ukraina jugore, të cilën sepse një pjesë të madhe të asaj zone e kanë marrë rusët për të marrë Odesën dhe për të hapur rrugën drejt Transnistrisë. Kjo mund të jetë një prej drejtimeve që është breng e vendeve perëndimore, por edhe vendeve fqinje, si që është Rumania. Por pasaj kemi edhe drejtimin në veri perëndimor, që janë shtetet baltike, aty ka pakica ruse në të tri shtetet, që janë shtetet pavarura, mërishtas, pra duke i mobilizuar ato pakica ruse, mobilizimi i tyre do të mund të ishte këtësisht i letë. E mbaj mend se çfarë ka ndodhur në Donetsk e Luhansk. Pra këta skenar janë ende në tryezë, janë të qartë dhe njerëzit janë gjithsesi të alarmuar se çfarë do të ndodhë. Dhe tashmë ky sulm në Moskë që për momentin është këtësisht i paqartë se kush qëndron prapa ti. Të gjitha këto japin arsye të mjaftueshme për të brengosur mjaftueshëm për zhvillimet në vijim. Profesor, me qënë se potencuat sërish sulmin e sëntëm në Moskë, lajmi i fundit është që agjencia lajmeve Reuters ka raportuar se përgjithsin për sulmin armatosur në Moskë në kanalin Telegram e ka marë i ashtu quajturi shteti islamik. Ndonë se ky lajm ende nuk është verifikuar, thot, nga burimet pavarura.
A ekziston një mundësi e tillë që të jetë kryer nga shteti islamik? Yes, this is certainly one of the possibilities that sigurisht mund të jetë një prej mundësive që një grup i brendshëm që është i afërt me shtetin islamik apo merr mbështetje nga ata të mund të ketë kryer këtë sulm. Kjo është ndoshta më e afërt me të vërtetën se sa që Ukraina të ishte prapa sulmit. Ka pasur sulme të tilla të ngjashme në Rusi më parë nga shteti islamik dhe mbani mend çfarë ka ndodhur në Kaukaz. Unë besoj që gjasat do të mund të ishin më të mëdha se sa që të ketë angazhim nga Ukraina. Para ditë, po i kthemi tani situatën sërish në veri në Kosovës, para disa ditë është profesor kemi pas një deklaratë freskët cilë është purë kërcënuese nga presidenti i Serbisë Vučić, i cili tha se vendi ti e pret momentin për ta sulmuar Kosovën. A ka vend për shqetësime sepse edhe mbrëm kryeministri Kurti ka publikuar disa pamje ku shihet ushtria serbe cila i është afruar kufirit me territorin e Republikës së Kosovës. Ja, also po, e mora dhunë këtë informatë për këtë lëvizje apo zhvendosje të forcave serbe në afërsi me kufirin e Kosovës. Kjo është ajo loja tipike që do të mund të pritej në fakt. Vučić e ka përsëritur shumë herë Kosova është pjesë e Serbisë e kështu me radhë dhe pastaj gjithsesi që duhet ta kthejmë në një moment të caktuar sigurisht që në këtë moment kur e gjithë vëmendja është në Ukrainë dhe pastaj në rripin e Gazës edhe ndoshta edhe në rrugët e Tajvanit është një veprim për të rikthyer vëmendjen tek situata midis Kosovës dhe Serbisë dhe unë do thosha që është një farë loje që është e zakonshme ose normale nga ai me gjasë mund t'jetë përdorur nga Vučićin në një moment ku NATO-ja është shumë e brengosur edhe me situatën në Ukrainë dhe ndoshta ka menduar që ndoshta do t'a bëjë edhe një lojë tjetër pak më intenzive me kërcënime të tilla e pasaj vendet perëndimore do të ngurojnë, do thonë që nuk do të marrim aq seriozisht, sepse kemi shqetësime të tjera që janë më të rëndësishme. Dhe prapë, unë do thosha që Vučić mund mos jetë aq i paarsyeshëm sa Putini që të filloj me të vërtet një lloj lufte në Ballkan. Ajo që mund të ndodhë në fakt dhe ajo që ka ndodhur në fakt, tash së voni, që ndo një grup më i vogël do të përpiqet të hy dhe prap të përpiqet të nxis ashtu telashe në Kosovë, por që një sulm më i gjerë, më i madh, nuk mund të përballoj Serbia, sepse bashkia ndërkombëtare, gjithsesi prezenca e NATO-s aty, e bën te të vetëdijshëm se çfarë do të mund të ndodhte. Dhe tashmë reagimet e para kanë qenë që Slovenët kanë deklaruar që do të dërgojnë ushtarë më shumë në Kosovë dhe sinjali njëjtë ka ardhur edhe nga Bulgaria. Pa, janë të vetëdijshëm për këto lojra fjalësh dhe pastaj prezencës në kufi, por që ka gatishmëri për të vepruar, edhe pse mund të mos merret kërcënimi aq seriozisht, janë të gatshëm për të vepruar. Pra, e shihni si të mundshëm apo reale dhe rrezikun për një përsëritje të sulmit ngjashëm atë të 24 shtatorit në Banjsk? Sigurisht që mund të ketë ndonjë përpjekje ose tentativë, por që unë do të them prapë. Belgradi tashmë është shumë i vetëdijshëm që një përsëritje e sulmeve të tilla
do të ishte shumë kundërproduktive për situatën në të cilën gjendet Serbia midis lindjes së perëndimit dhe ofrimi për krahjes për një veprim ose aksion të tillë, afatshkurtër e të kufizuar se ja i fundit, mundet gjithsesi të ndodhë, por që për momentin nuk do ta prisja, do të ishte shumë tejet të rrezikshme për Beogradin. Herë në fundit, ndoshta disa persona, jo nga ato pikë majat më të larta, dikush nga shërbimet sekrete mund ta ketë mbështetur, por që të përsëritet, unë nuk do ta prisja për këtë momentin. Nuk është se duhet përjashtuar krejtësisht, por nuk është se është shumë e mundshme. E potencuat kalimthi, profesore, dhe ju gjatë kësaj bisede, me qenë se për sigurinë në Kosovë kujdeset Aleanca Veri Atlantike e NATO-s, në këtë rast prezenca shtuar e forcave serbe afër kufirit me Kosovën dhe eventualisht ndonjë lloj përpjekje për të përshkallëzuar apo tentuar të destabilizojë veriun e Kosovës, a edhe po ashtu këtu përfshirë edhe deklaratat e presidentit serb Vučić, a mund të cilësohen si kërcënim për vetë NATO-n? No, I wouldn't say that. Jo, nuk do ta thosha kështu. Mund të jetë që kjo lëvizje e ushtarëve drejt kufirit është një lloj përgjigje ose reagimi ndaj çështjes së valutës, pra dinarit, që ka pasur, që është kritikuar në mas të madhe nga Vučići, edhe që është marrë si një përpjekje me të vërtetë serioze për të kërcënuar popullatën në serbe në veri e kështu me radh. Pra ndoshta thjesht për të shfaqur atë forcën dhe mungesën e vullnetit që nuk do të pranoj çdo gjë. Mund të jetë pra përgjigje nga Vučići ose nga Beogradi në këtë drejtim. Pra unë Në këtë kuptim nuk do mendoja që NATO-ja do të sfidohej nga kjo lëvizje. Gjithsesi, e thash, ka pasur reagime minore, do thosha, nga Slovenia dhe Bulgaria, që janë gjithsesi vendet e NATO-s, dhe sigurisht kjo është filluar nga aprovimi nga selia e NATO-s, apo jo? E përmendit edhe çështjen e dinarit, profesor, javët fundit kemi një presion jashtëzakonisht të shtuar amerikan dhe evropian ndaj Kosovës, përfshirë këtu edhe masa që i vënë nga BE-ja pikrisht për çështjen e zbatimit të marrëveshjeve, po me theks të veçantë ishte për çështjen e vendimit të Bankës Qendrore për ndalimin e dinarit serb në territorin e Kosovës. Pse gjithë këto masa e presion ndaj Kosovës, apo thonë ndryshe lajthitje ndaj Serbisë, e kërcënim apo kushte ndaj Kosovës? Okay, it was certainly of a surprise this decision. Në fakt, ky vendim ka qenë befasues për vendimi i Bankës Qendrore të Kosovës, befasues jo vetëm për Serbinë, por edhe për vendet të perëndimore, dhe kërkesa për qeverinë që ta bindë Bankën Qendrore, që ta lehtësoj situatën për serbët në veri të Kosovës, është gjë e kuptueshme. Unë do thosha që reagimi ka qenë këtë i qartë nga vendet perëndimore, që kanë thënë se mirë, thjesht t'i jepet një kohë më gjatë për të pasur pra një periudhë kalimtare, ashtu që njerëzit të përshtaten situatës së re dhe të mësohen më të. Besoj që në këtë çështje unë mendoj që Kosova do të duhet kishte vullnetin thjesht ti dëgjonte brengat nga vendet perëndimore dhe thotë po, mirë, do përpiqemi të gjejmë një zgjidhje që është po ashtu, që je po ashtu konjes. Dhe Zoti Kurti, pa sa kam dëgjuar, ka theksuar, ka thënë, ose ka shprehur një vullnet të tillë tashmë. Unë besoj që do të ishte një lëvizje goxha e lehtë nga ana e Prishtinës, dhe do të çmohej shumë, besoj unë, nga Brukseli dhe Washingtoni.
Profesor, me gjithë këto zhvillime dhe këto situatë fragile në Kosovë, Serbi dhe pjesën tjetër të Ballkanit dhe Bosnjë, po më intereson, a është e mundshme në fakt vazhdimi i dialogut në Bruxelles, sepse ishte paralajmëruar se këto probleme ndërmjet Kosovës dhe Serbisë këto vit mund të marrin epilog përfundimtar. Derisa një pjesë e politikanëve evropian thonë se Serbia duhet ta njohë pra pavarësinë e Kosovës për të bërë anëtare BE-s, pjesa tjetër thotë se BE nuk e kërkon këtë nga Serbia. A prisni zgjidhje përfundimtare këtij konteksti ose të arritjes së një marrëveshje përfundimtare mes të dyja palëve gjatë këtij viti? Zgjidhje përfundimtare për njohje të Kosovës nga Serbia, jo. Po që ka pasur disa propozime mbi ato se si të gjendet një mënyrë ose një rrugë ndërmjetme. Është përmendur shpesh ajo marrëveshja midis dy Gjermanive, lindore dhe perëndimore, pra qeveria serbe dhe Vučić nuk mund të ndërrojnë politikën edhe ti thotë njerëzve apo popullit që tash do ta njohim Kosovën. Gjithsesi që ka bisedime në Bruxelles dhe duhet të gjendet një mënyrë që do të ishte një lloj njohje, kuazi njohje jo zyrtare. Dhe kjo është gjithsesi e domosdoshme edhe për Kosovën edhe për Serbinë. Serbia dëshiron të jetë anëtare e BE-s, gjë që është pikpyetje e madhe për vendet tona, sepse ne themi mirë nga Serbia që po vepron me një politik të jetë vështirë të ndërlikuar me Rusin, me Kinën, përëndimin, si mund të bëhet ajo anëtare, shtetë anëtare i BE-s, kur nuk arrin të pranoj asë çështjet më të rëndësishme përsa i përket politikës jashtme e tash në veçanti edhe politikën e sanksioneve ndaj Rusisë, ndërsa njëkohësisht ministri jashtëm i Serbisë ka vizituar Moskën dhe i ka lëvduar cilësinë e marrëdhënieve dhe se si do të zgjerohen ato pasaj në të ardhmen me eksportet e energjisë dhe gazit, pa duan të jenë anëtar, po që politikat nuk i kanë përkrasë. Dhe në anën tjetër, sigurisht nuk mund të bëhen shtetantari i BE-s, dhe sa çështja Kosovës të jetë hapur. Nuk ka vullnet për të pranuar një vend që ka konflikt ose kundërthënje të hapura, konflikt të hapur, e kemi pasur rastin në Qipros dhe nuk duam ta kemi një Qipro të dytë, një konflikt të tillë të hapur, ose një mosmarrveshje të tillë në një shtetantar, në një anë tjetër pasaj do të jetë vështirë që Serbia të jetë shtetantar, sepse pastaj bëhet pyetja edhe e derës hapur për Kosovën. Dhe këtu bëhet pyetja e pesë shteteve anëtare të BE-s që ende nuk e kanë njohur pavarësinë e Kosovës. Unë besoj që është diçka që tërthorazi është bllokat edhe për Serbinë. Sepse për ta futur si antare me drejta të plota brenda BE-s dhe të lidhë Kosovë ma jashtë, do të ishte një gjë me të vërtete pa pranushme, pa kuptimt. Pra këto dy vende janë të ndërlidhura bashkë në rrugën e tyre drejt BE-s. Dhe si që thash, Serbia ka problemet të tjera pasaj për te i Kosovës me politikat e veta, ndërsa Kosova ka problemin e 5 shteteve mosnjohëse. Profesor, ishte kënaqësi që sonte ju kishim në lajmet të fundit të televizionin publik. Faleminderit edhe njëherë shumë për kohën dhe paraqitjen.
Thank you very much. Have a nice evening. Faleminderit shumë dhe natë. Zyra e Rregullatorit të Energjisë Elektrike hodhi poshtë propozimin e KEK-ut për ngritjen e çmimeve të energjisë elektrike, ndonse e njëjta ka nisur shqyrtimin e tarifave aktuale. Nga ZRE thanë se të hyrat prej mbi 399 milion eurove të tre operatorëve të licencuar të energjisë për këtë vit do të reflektohen në të hyrat e konsumatorëve. Nga muaj të ardhshëm qytetarëve faturat e energjisë elektrike mund të vijen me ngritje. Kjo pasi operatorët e energjisë kanë kërkuar ngritjen e tyre, e zyra e rregullatorit të energjisë tashmë ka nisur shqyrtimin e propozimeve. Nga KEK kanë thënë se kanë dërguar kërkesën për rishikim të çmimeve të KESKO dhe KEC. Propozimi i KEK-ut për çmimet e reja ka qenë 31 euro e 50 cent për KESKO-n dhe 39 euro e 10 cent për KEC-in. E nga KESKO i kanë thënë RTK se ZRE është autoriteti i cili do të vendosë për këto tarifa. Në ZRE thonë se kanë hedhur poshtë propozimin e KEK-ut ndonëse u shprehën se po i shqyrtojnë tarifat e reja. Si që dini, në këtë fazë është faza e parë, është përcaktimi të hyrave vlera maksimale dhe pas pranimit të aplikacionet në mbledhjen e ardhshme do të dihet saktë se sa do të jetë kosto ose sa do të jenë tarifat për vitin vjus. Në mbledhjen që patën të premtën, Fejzullau tha se të hyrat maksimale për tre operatorët e licencuar të energjisë për si vjet kapin vlerën e mbi 399 milion eurove dhe se do të reflektohen në të hyrat e konsumatorëve fundor. Nga 1 prilli vitit të kaluar, ZRE pati miratuar tarifat e reja të energjisë elektrike, të cilat parashihnin shtrejtim për 15.4%. Gjatë ditës është mbajtur forumi ekonomik ndërmjet Kosovës dhe Slovenisë. Në këtë forum morin pjesë rreth 100 biznese nga të dyja vendet. Ministria e Industrisë Rozeta Ajdari dhe homologu i saj sloven, duke vlerësuar lart këtë forum, theksuan se të dyja vendet mund dhe duhet të thellojnë bashkëpunimin ekonomik. Rreth 100 biznese nga Kosova dhe Slovenia morën pjesë në forumin ekonomik në mes dy shteteve që u mbajt në Kranjska Gora në Sloveni. Ministra e Industrisë Rozeta Ajdari theksoi se Slovenia është shtet mik e cila e ka përkrah Kosovën në shumë procese dhe se bashkëpunimi ekonomik duhet të rritet edhe më shumë. Ne pikrisht politikën industriale që kemi hartuar, kemi pas si benchmark ose krahasim Slovenin dhe Estonin. Dhe jemi në ngjashmëri të madhe në sektor prodhues industrial, duke përfshirë industrinë metalike, jo metalike, industrinë e drurit, industrinë e plastikës, industrinë e tekstilit dhe të tjera industri që kanë shprehur gatishmëri për të bashkëpunuar dhe krijuar partneritete me bizneset e Kosovës. Forumit i parapriu edhe një takim mes dy ministrave, nga i cili u dakorduan që shumë shpejt një forum i tillë të mbahet edhe në Kosovë. Jam i lumtur që nga takimi paraprak me ministrin Hajdari gjetëm mundësi të shumta bashkëpunimi në fusha të ndryshme të industrisë dhe turizmit. Mirëprita ftesën e ministrës për forumin e radhës në Prishtinë së bashku me bizneset slovene. Po ashtu e mirëpresëri për të rritjen e marrëveshjes ekonomike të bashkëpunimit dhe marrëveshjen e traktatit bilateral për promovimin dhe mbrojtjen e investimeve. I pari odo slovene, Bajram Fusha theksoj si janë krenar me parashitin e bizneseve kosovare në këtë forum. E rëndësishme që sektor të cilët janë fokusue, të ndërtojnë për ta një infrastruktur të qarkullimit, një infrastruktur të komunikimit dhe të ofrimit mundësive. Bazuar në kapacitetit tona, të sektorve tona, i kemi përcaktue sektor të ku që janë IT-a, ndërtimtaria, industria ushqimore, industria drunit edhe turizmik. Në forum kishte edhe takime B2B ndërmjet bizneseve nga më shumë se 3 shtete. Bizneset e Kosovës, të cilat morën pjesë në forumin ekonomik Kosovë-Sloveni që po mbahet këtu në Kranjska Gora, patën mundësi që të takohen edhe me bizneset polake, por edhe ato ukrainase. Kjo pasi në të njëjtin vend u mbajt edhe një forum i shtetit sloven me atë të Polonisë. Gjatë forumit, drejtorët e agjencive për promovimin e investimeve nga të dyja shtetet prezantuan në detaje përparësitë dhe mundësitë e vendeve për investimet e huaja. Në Prishtinë, Ministria e Ekonomisë dhe Korporata Financiare Ndërkombëtare nënshkruan marrëveshjen për zhvillimin e ankandit të erës. Përmes këtij projekti synohet krijimi një sektori më të sigurt energjetik. Zoti Nikolas Markev, të nderuar. Për herë të parë në Kosovë do të mbahet ankandi i erës. Kjo pasi Ministria e Ekonomisë dhe Korporata Financiare Ndërkombëtare nënshkruan të premtën marrëveshjen për zhvillimin e këtij ankandi, i cili pritet të krijojë një sektor më të sigurt të energjisë.
Marveshja e sotme dhe ky bashkëpunim me IFC-n e USAID-in janë veçanërisht të rëndësishme për disa arsye. E para, kërkesa ynë për energji elektrike përputhet shumë mirë me profilin e gjenerimit të kapaciteteve të erës, andaj ndërtimi i kapaciteteve të erës është veçanërisht me rëndësi për ne, si shtetë. E dyta, ndërtimi i kapaciteteve të erës është shumë kompleks, andaj me përfundimin, me sukses të këti procesi, ne si shtet dëshmojmë përfundimisht që transicionin energetike kemi të arritshëm. Në anën tjetër, edhe nga korporata financiare ndërkombëtare, deklaruan se projekti synon dyfishimin e kapaciteteve të energjisë në Kosovë. Ne tani jemi duke lëvizur përpara me një ankanteri e që është mes IFC dhe Ministrisë së Ekonomisë që ka të bëjë me strukturimin dhe implementimin e ankandit të parë të erës në Kosovë. Ky projekt synon që të dyfishoj kapacitetet e energjisë në Kosovë, që do të përfshi diku 8% të gjithë kërkesës së energjisë në Kosovë. Rizvanoli tha se me realizimin e këtij projekti Kosova do të dëshmojë se tranzicioni energjetik është i mundshëm. Kosova fitoi sonte 1-0 ndeshjen miqësore në futboll në Jerevan kundër kombëtares Armenisë. Kjo ndeshje në kryeqytetin armen ishte e para për selektorin e ri gjerman Franco Foda, gjithashtu dhe një rikthim i ndeshjeve të kombëtares në ekranin e vetë dhe shtëpinë e sportit për të gjithë kosovaret, atë të radiotelevizionit Kosovës. Pas një periudhe mungese për shkak të mungesës e të drejtave të transmitimin nga sot, RTK do t'i sjellë për shikuesit e saj të gjitha ndeshjet e kombëtares, si ato miqësore ashtu edhe për kualifikime të ndryshme. Kurimi të sportit, gjudistja Distria Krasniqi ka fituar tjetër medalje me rëndësi. Ajo sot mori medaljen e bronzë në galën Grand Prix të gjudos në Tbilisi të Gjeorgjisë. Për medaljet bronzë, Krasniqin poshtë le gjudistin Kinej. Shkuzë ndëruar të kë rubrika për lajmet ndërkombëtare, po kthejmë edhe njerë informacioneve që vinë nga sulmi që ka ndodhur sonte në Moskë të Rusisë. Kolegët nga redaksia lajme ndërkombëtare kanë dërguar lajmin ku thuhet që forcat e rendit në Rusi kanë njoftuar se në vendin e ngjarjes kanë arrestuar një person si të dyshuar për sulmin në sallën koncentrale Krokus që ndodhet në periferi të Moskës ku humben jetën të paktën 40 persona u lënduan më shumë se 100 përfshirë edhe fëmijë. Në Island, një rrugë që vazhdimisht po mbyllet nga lava përsëri po hapet nga punëtorët. Kjo me qëllim që qyteza Grindavik të mos shkëputet nga pjesa tjetër. Për herë të tretë në disa muaj, një rrugë në jug perëndim të Islandës është mbyllur për shkak të lavës së vulkanit. Megjithatë, kjo nuk i ka penguar punëtorët që përsëri ta ndërtojnë një rrugë të re pikërisht përmes lavës tashmë të ftohur nga shpërthimet e mëhershme. Kjo rrug e lidh qytetin Grindavik me pjesën veriore të Gadishullit e Reykjanes, që për 3 vjet u godit nga 7 erupcione vulkanike, 4 nga të cilat në 4 muajt e fundit. Në qytetin Grindavik, edhe pse për momentin është i hapur për banorët e punëtorët, shumë pak prej tyre janë kthyer. Dje, punëtorët është dashur të mbartin maska si mas mbrojtese për shkak të erës që ka fryer dhe shpërndarjes së gazit të akumuluar nga shpërthimi i vulkanit. Shkuzë ndëruar ishte ky gjithë materiali përgatitur për këtë edicion të zgjeruar informativ të lajmeve të fundit. Në emër të ekipit realizues ju falenderojmë për vëmendje. Natën e mirë.